Ata bëja një rustemin. Për shembull, vjen ai në ambasadë këtu mirëdita. Mirëdita, unë jam Avni Rustemi, dua të shkoj në Paris. Arsyeja vizitës zoti Avni Rustemi ti thu. Arsyeja vizitës ai thotë është do me taku Luvrin edhe një shok timin atje. Po, çfarë thotë? Në ambasadë budo. Ja. Oj, të lule ka dalë se unë Avni Rustemi ta bona, Isa Buletini ta bona, Pirro Qokon ta bona. Qëto, unë i kumpo, që ki qeni, s'ka nevoj për vizë. Po dhe po, s'ki faj valati.